që kinë. Dhe s'ka marrë malli boll me të pa. Herë bosh. E për herë i koftë. Herë paç, faleminderit. Edhe ty Aziz për herë. Herë paç, të lumshin komt. Sa ki familjen? Krejt mirë jemi. Erdha pak herët, po s'ki jo, shumë me bo në shpi. E, bo kështu. Bash mirë si faleminderit. Marhaba burra. Hy Aziz. Ka dale, po si jeni, jeni mirë. Mirë faleminderit. Për herë ju koftë. Herë paç, faleminderit. Dit. Hajde. Si. Ha, po. Po hajde. Hajde. Po. Marhaba. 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 Mirë po sa që keni ju. Ka dale, për herë ju koftë. Herë paç, faleminderit. Po, mirë se vini. Hajde Shaban, a mujte. A jeni mirë, herë paç. Urnoni. Hajde. Civil. A poshtë. Shëre veme. A peta? Hajde, hajde. Pak se. Po, ma e qenë. Ka dhe. Ul. Marhaba. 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 Marhaba, i lumshin komt. Aziz. O, bem, hajde, a mujte ti fish, a kem, mujte, e mje, E, më e qenë. herë, herë, Aziz, a vëmë sa të mujte, a jeni, ka i keni punë. Për herë. Hajde, hajde. Jo, syn, jo, jo, ka tjetër. Se që, Mas ashtu dhe e kem, s'ma po. Hajde, syn. Po, më e qenë. Hajde. Urnoni. Hajde, je. Shka kina? Hunj, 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 vish ratë. Islam Qyshini, Po po mirë, a kim, po ju? njëm besa mirë jemi. Marhaba ne. A mujte. Sa i keni punë, sa jeni mirë. Po lodhi. Po i ka pak. Nga puna kryta Jo, joa. po kesh po kërqi. Halo, Po më rregullohet. Sa syl, a po bën pak më çupi që tuaj se kemi me fol me këta. Po, po, ma, kemi një farë punë, hajtë çu ditë. Pak kemi që aty çu çu. Para që se mledh vend, ku kun qu njani, qu qetri. Ata e që aty i ha. Po qafën, si mu keni bo gjaks. O, drejti tonë të dhe ti. Ma se mledh kështë ma, drejti jo unë tonë. Për herë po sa që keni shpinë re. Herë paç, faleminderit. Edhe odën e kështë të shutë mirë, qlirë, bet. Po besoj me dalim 6 me 7. Jo, më Shaban është ma madhe, 10 metra i ka. Jo mërë, po që kjo Azizit si ka 8 metra. Sa metra i ka Aziz? Vallaj burra ty be së di, se kena mata si herë sa është tek është. Për mbi 10 metra. Çfarë vendi me ta këmë të po qafën. Shumë marrë se vende janë këtë. Dhe që kjo dhe ty të pas të del. Del. Një zhit. E një ka punë më burra. E, për mi tet, ajo që kini do ma vogël është. O, drejti, ku më humqë bre bëc, ku më humqë? Ti li jashtë. O, ma po qafën. Aziz e jotja për mbi 10 metra. Jo, krejt vendi më zonë. Po po si ka 8 Di njëni di qetë, që ku më punë të dera. Ka punë më mirë, ka i më burra për ju. Po pse na po ton këta burra këtu e s'pedim hala me lidh kryt kësaj pune burr, po, po ndoshta 15 që po thot Agimi, më si ka dhe 15. Po, jo një Si ka, qind, pra. jo një qind. Po si ka pra burr, Po për burr 10 metra e ka. Ton këta burra si pizet Ve, këtu. ve, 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 10 metra e ka. Ha, o, po sa qërkim. Për shka ki fjallin, për oda? E, jo, di unë sa është e madhe. Prej skajt në skaj, dek hon. Me gjithë që djallë, 18 bëtha gjysë.